Kostoja e lartë e procesit të punimit të tokës buqesore ka detyruar shumë fermer që të rikthehen metodës tradicionale, asaj të punimit me kafsh. Një rast i tillë është i Bajram Sulës nga njësia administrative me lanë në Dipër. Bajrami tregon se vlera ekonomike për proceset e punimit të tokës është e papërballueshme, ndaj dhe është detyruar që tokën ta punoj me kalë. 79 vjeçari shprehet se me këto çmime që kanë proceset e punimit, farërat, plerat kimike, është e vështirë të përballosh, ndaj edhe shumë banorë kanë zgjedhur që të paktën punimin, frezimin dhe mbjelljen e tokës ta bëjnë me kafsh. Sipas Bajram Sulës, buqësia duhet të marrë më shumë mbështetje nga shteti, pasi në të kundërt fshati nuk mbijeton dot dhe gjithë prodhimi vjen më pas nga importi. Imi të shkon më të parë, se nuk punohet me zatora. Parësia se nafta në shumë, buqësia ka është përfundim. Nuk ka përfitim kjo punë. Po plirë në të fara? Plirë në tjo kanë shkon në atmosferë. Nuk ka për kur që. Tu ka një pension të tuta, dhe një pensionist që më ndonë për një kapak që si të tindim mëjmë. Su ka një kur që. O shumë keqimi. Bërë njëtër dhe gjë për të marë nafta, asë nafë marë një asë kur që. Vetë me okë njështat. Nuk përbaldohet asë një asë një kondicion. Dhe shkatrimit buqësia. Se pa buqësi nuk ka një jetër ti. Buqësia është kresoria se gjithë një prodhimi që bëtë nga buqësia. Po së prodhove, asë qyteti nuk ha asë kur gjë. Qyteti me buqësi dhe të ka një gjë. Ajo furnizimin bësh fasullet, bësh mizin, bësh gjithë gjënë të mek, nuk ka njët. Gjithë gjënë ka shko shtremë, gjithë gjënë. Mirë vjenë është përpëndim për kjo punë, nuk e dishtë të detja kjo punë. Me kallin e me kallin të puna. Me kallin e, që kallin e parë. Pas? Pa, parë 50 vite bide, që unë në bëjmë vend që përnoshë me kuajnë me qejë. Shumë fermer në zonat të ndryshme janë rikthyer te kafshët për të kryer të gjitha proceset e punimit të tokës e kultivimi të kulturave të ndryshme buqësore.